Në qytetin e Lezhës është organizuar një marshim me të rinj për kancerin e gjirit, duke përcjellë mesazhe sensibilizuese dhe shpërndarë fletpalosje për të gjithë. Muaji tetor është muaji i kancerit të gjirit, është emëruar si i tillë me qëllim të vetëdijësimit të grave dhe vajzave për kancerin e gjirit, që ato të vërejnë atë në fazë më të hershme. Onkologja Bardha Gjoni thotë se vajzat dhe gratë duhet të ndërgjegjësohen dhe të bëjnë kontrole që në moshë të hershme. Qëllimi i këtij aktiviteti është sensibilizimi i popullatës për rëndësinë e diagnostikimit të hershëm të smundjes së kancerit të gjirit. Tashmë kanceri i gjirit nuk është më një smundje e moshave të vjetra, për arsye se në të gjitha statistikat flitet për rritje të numrit të rasteve në moshat të reja. Por edhe në Lezhë, prej sa vitesh bëjmë aktivitete të tilla dhe kemi statistikat tona, kryesisht për qarkun e Lezhës, do të thoja që numri i rasteve të reja me kancer gjiri në qarkun e Lezhës në ndër vite është rritur, ndërsa këto 2-3 vitet e fundit si numër rastesh në Lezhë është stabil, do thoja, rreth 23 raste të reja në vit. Ajo që unë konstatoj këtë vit është rritja numrit të rasteve në moshat e reja. Vetë kontrolli i gjirit i pari me qëllim që femra të dalloj ndryshimet e saj, të njohë mirë gjirin e saj dhe të dalloj çdo ndryshim në gjirë për cilin duhet të drejtohet tek mjeku. Dhe shumë e rëndësishme është vizita tek mjeku, për arsye se është mjeku pastaj ai që përcakton ekzaminimin që duhet të kryej kjo femër. Besmir Froku tregon se drejtoria e shëndetit publik ka organizuar një serë aktivitetesh ku në fokus ka qenë sensibilizimi. Doktoresh Bardha, si specialiste e fushës, i preku holësisht të gjitha problematikat që ka, që përpaqet sot dita botërore e kancerit të gjirit. Drejtoria Rajonale e Shëndetësisë, pa dashur të falenderoj gjithë bashkëpunimin me spitalin rajonal, me organizatat qeveritare, me institucionet shtetërore, vjen sot tu për të përcjellë fuqishëm mesazhin tek të gjitha nënat tona, tek gratë, tek motrat, tek vëllezërit, tek meshkujt në veçanti, sepse edhe ato mund të bëjnë një rol shumë të rëndësishëm si vektor promocionit, që të sensibilizohen masivisht për të bërë kontrollin periodik për kancerin e gjirit. Ne kemi, si drejtori, kemi organizuar shumë takime sensibilizuese me target grupet ndryshme në komunitet, ku e kemi përcjellë fuqishëm këtë mesazh. Slogani i sotëm nga drejtoria jonë është kanceri i gjirit, zvoglimi i riskut është i mundur. Kështu që sot gjerasin të bashkojmë gjitha forcat kundër kësaj lufte. Çdo grua duhet të përpiqet ta bëjë zakon bërjen e kontrollit të gjirit një herë në muaj. Nuk kushton fare, por të mbron jetën. Kanceri i gjirit mund të kurohet, mjafton që të zbulohet në kohë. Ky ishte mesazhi i kësaj dite.